Personalitetet të rëndësishme dhe patriotë që kanë dhënë kontributi në zonën e Vau të Dejës janë sjellë në vëmendje nga kjo bashkinë në këtë 100 vjetor të pavarësisë, duke i vlerësuar ato me titujin nderi. I pranishëm në këtë ceremoni përveç drejtuesit të bashkisë së Vau të Dejës ishte edhe deputeti i qarkut të Shkodrës, Gjok Uldedaj. Gjatë fjalës së tij Uldedaj u ndal në kontributin e figurave të shquara të komunitetit të zonës, duke u përkulur me respekt ndaj tyre. Është një privilegj dhe një nderi veçantë për mua personalisht, por një vlerësim jashtëzakonshëm që në jubileun e 100 vjetorit të pavarësisë, kryetari i bashkisë Zoti Gjon Markuj dhe komuniteti i bashkisë Vau të Dejës nderon sot figurat dhe personalitetet e veta më të spikatura të kësaj zone për merita dhe kontributet veçanta në vit. Kryetari i bashkisë së Vau të Dejës Gjon Markuj u shpreh se nderimi këtyre figurave të shquara është një nder që nuk i bëjmë atyre, por një nder që i bëhet historisë kësaj zone. Sot për ulimi me nderim dhe mirënjohje për gjithë figurat dhe personalitetet që punuan për gjuhën, atdheun dhe flamurin shqiptar. Mirënjohje dhe respekt për gjithë ato që kontribuan në krenaritje dhe lufta shëkullore e punar pushtuzve. Mirënjohje dhe respekt për të gjithë babalart të cilit nga kanë rujtur e nga kanë ushqyrë me tolerancën e bashkëpunimin fetar e politikë. Në këtë mënyrë bashkia e Vau të Dejës nderon të gjithë ata që për vite me radhë kontribuan dhe sakrifikuan duke i dhënë zhvillim kësaj zone.